Samiti i NATO-s në Washington ka hyrë në pjesën kryesore me takimin e krerëve të shteteve dhe qeverive. Në samit marrin pjesë dy aleatët më të rinë, Suedia dhe Finlanda, ndërsa Shqipëria përfaqësohet nga kryeministri Edi Rama, i cili u prit në ceremoninë e mirëseardhjes nga sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg dhe presidenti amerikan Biden. Pas përshëndetjes së të gjithë kryetarëve të shteteve dhe qeverive aleate, erdhi dhe fotoja familjare. Në qendër të samitit që mbahet për 75 vjetorin e NATO-s, është mbështetja për Ukrainën përballë agresionit rus. Mesazhet ishin të qarta nga sekretari i përgjithshëm i Aleancës Stoltenberg dhe presidenti amerikan Biden. We can and will defend every inch of NATO territory. Ky i fundit tha në fjalën hapëse të samitit se NATO mund dhe do të mbrojë çdo pëllëm të territorit të aleancës. Burimet diplomatike nga samiti kanë bërë me dije se aleatët do të miratojnë një dokument që synon të sigurojë Ukrainën se ardhmja e saj është në NATO. Dokumenti nënvizon se Ukraina mund të bashkohet vetëm kur të gjithë anëtarët aktual bien dakord. SBA-ja dhe Gjermania në veçanti janë kundër për shpejtimin e procesit, thanë burimet diplomatike brenda aleancës. Një ditë më parë, presidenti Biden njoftoi mbi hapat madhor që po ndërmarrin Shtetet e Bashkuara dhe vendet e tjera të NATO-s për të forcuar mbrojtjen ajrore të Ukrainës. SBA, Gjermania dhe Rumania po dhurojnë njësi shtesë raketave Patriot, ndërsa Holanda dhe aleatët e tjerë do të dhurojnë komponent shtesë për një njësi të raketave Patriot, kurse Italia njoftoi muajin e kaluar se po i dërgon Ukrainës një sistem mbrojtës të tipit SAMT. Aleatët e tjerë, përfshirë Kanadën, Norvegjinë, Spanjën dhe Mbretërinë e Bashkuar, do të ofrojnë sisteme të tjera që synojnë për mirësimin e mbrojtjes së Ukrainës. Takimi i NATO-s vjen në një moment prove për presidencën e demokratit Biden. Disa demokratë dhomës së përfaqësuesve i kanë bërë thirrje publikisht që të heqë dorë nga fushata për shtëpinë e bardhë. Ligjvënës të tjerë në biseda private i kanë kërkuar zotit Biden që të tërhiqet, ndërsa donatorë të profilit të lartë kanë ngritur shqetësime lidhur me aftësinë e tij në garën kundër republikanit Trump. Presidenti Biden do përballet me biseda të rëndësishme dhe të vështira lidhur me sigurinë globale gjatë takimit disa ditorë të NATO-s në kryeqytetin amerikan.